Vetëm disa ditë pasi Shqipëria hapi grup kapitullin e parë për antarësim në Bashkimin Evropian në konferencën e dytë ndërqeveritare të mbajtur në Luksemburg. Brukseli zyrtar vijon të tregojë gatishmërinë e tij për integrimin sa më shpejt të Ballkanit Perëndimor në Union. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen do të vizitojë javën e ardhshme gjashtë shtetet e rajonit për të vënë theksin se zgjerimi është një ndër synimet e saj kryesore pasi mori mandatin e dytë 5 vjeçar. Von der Leyen pritet që të nisë turin e saj në rajon të mërkurën e 23 tetorit, ku ndalesa e saj e parë do jetë Tirana dhe do takohet me presidentin Bajram Begaj dhe kryeministrin Edi Rama. Në vizitën e saj në Shqipëri, von der Leyen do marr pjesë edhe në prurimin e kampusit të Kolegjit Evropian në Tiranë. Në 24 tetor, von der Leyen do ndalet në Maqedoninë e Veriut dhe në Bosnjë-Hercegovinë. Në Bosnjë ajo do vizitojë edhe zonat e goditura nga përmbytjet e 4 tetorit dhe do shpreh gatishmërinë e BE-s për të ndihmuar në përballjen e pasojave të motit të keq. Turi i saj do vijojë më pas në 25 tetor në Serbi, ku do takohet me presidentin Aleksandar Vučić dhe në 26 tetor kryetaria e Komisionit Evropian do tjetë në Kosovë, ku do takohet me presidenten Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Kosova, e cila aplikoi për antarësim në BE në 15 dhjetor të vitit 2022, mbetet vendi vetëm në rajon që nuk e ka ende statusin e vendit kandidat. Ursula von der Leyen do përmbyll turin e vizitave të saj në Ballkanin Perëndimor të shtunën e 27 tetorit me vizitën e saj në Podgoricë të Malit të Zi. Fokusi kryesor i von der Leyen përgjatë vizitës së saj në vendet e Ballkanit Perëndimor do të jetë plani rritjes me vlerë 6 miliard euro, shpërndarje të cilave pritet që të nisë brenda këtij muaji dhe pritet që Shqipëria të përfitojë rreth 1 miliard euro.